Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në kanalin tim në një tjetër video. Unë quhem Dora, jam mami Ohemës. Tani nuk prezantohem, unë jam Dora, jam 28 vjeçe, po jam mami Ohemës. Kam vënë re tani, shumica për ju shkruani, thoni Dora, Ohema, s'ka më Dora. Mbaroj Dora, iku Dora, se Geri, jo, mbaroj dhe Geri me kohë. Uroj t'jeni mirë, më shikoni kështu shumë pozitive, të qeshur, të çlodhur le të themi, sepse sot për herë të parë do shkojmë me një vend me Ohemën, me një vend do të thënë me një hotel që është 1 orë e gjysmë larg shtëpisë tonë, është në fshatrat këtu, quhet, për ju që jetoni këtu quhet Malmedi. Ne kemi qenë te ky hoteli me Gerin para 5 vitesh dhe tani po shkojmë përsëri me Ohemën tonë. Do lëviz pak kamera sepse rrugët e Wallonisë janë pak bum dhe jemi nisur kështu, të thënë drejtën e kisha pak më me stres se që imagjinoja, por që shkoj super, u zgjuam, u bëm gati dhe me makinë shumë e lehtë sepse i merr gjërat sikur janë. Unë kam marrë direkt shportën e Ohemës nga salloni, disa ndresa, se po shkojmë për një natë 2 ditë, edhe u bëm gati me një herë dhe u nesëm. Kemi marrë ushqim, bëra gati sanduiqa në mëngjes, bëra edhe një banana bread, një kek me banane sikur e kam treguar. Shpejt e shpejt sepse ishin 2 banane vjetra, thash pse ti lekë të prishën edhe kemi diçka për të ngrënë rrugës që është e shëndetshme. Paktën e kemi marrë nga shtëpia. Kështu, unë sapo pumpova. Edhe sapo hodha edhe një story në Instagram sepse nuk e di si ja bëni juve mama që jeni një në oversupply, që keni shumë qumësht rrugës, sepse unë shtëpi okay, pompoj e fus frigorifer dhe e ngri. Po si ja bëni juve rrugës? Kam marrë një termos që nuk është i duhurit, ju them drejtën, që ta fus qumshtin e tepërt, por duket se më duhet të blej një termos apo stafat që ta mbaj qumshtin kur jam rrugës. Tani rrugës nuk do jem shumë, po për shembull në këtë raste jemi 2 orë në makinë me pushimin që bëjmë, sepse mos harroni që kur jeni në makinë me një bebe duhet të bëni pushim rrugës, sepse nuk është e këshillueshme që bebia të qëndrojë gjatë tek Seggiolinoja. Ne e bëm pushimin tonë, ndrova edhe është për të pirë edhe shku nisëm. Pompova gjithashtu, bëra gati biberonin në rast se qanë dhe nuk mund ta marr rrugës, është shumë e rrezikshme. Shumë e rrezikshme që të nxjerrni beben nga Seggiolino. Jam parë shumë veta që nuk i lidhin bebet në Seggiolino dhe është me vërtet katastrofë. Kështu që po jap një këshill si motra motrës, lidheni bebat në Seggiolino mirë, sigurisht bëjni sigurisht, shikojni nëse janë sigur mirë edhe gjithçka sepse është shumë e rrezikshme. Ndaj mora biberonin që t'ja jap nëse qanë në rast emergjente. Por nëse kështu ne ndalojmë dhe është okay. Kështu, se ja nisa dhe nuk di nga përfundova, por që po shkojmë, koha është super, prandaj vendosëm që të shkonim në këto 2 ditë. Do ta shijojmë, do shohim si do shkojë, është një test sepse unë dua të fluturoj shumë shpejt me Ohemën, edhe thash ta provoj pak se si është jashtë shtëpisë me të, që të paktën ta kem një eksperiencë para se të marrim avionin, se do jem vetëm me Ohemën kismet. Kështu që po ju marrim edhe juve me vete, edhe të krijojmë kujtime sa më të bukura. Do mundohem të filmoj, ju dini me bebe nuk është shumë e thjeshtë, por i kam marrë masat e duhura, besoj, kështu që të shohim. Babin e kemi para, Ohemën këtu. Shikoni pak se çfarë ka veshur Ohema sot. Ndosa këtë sepse i binte dielli aty edhe nuk doja që të kishte nxehtë, sepse është e zezë kjo e tërheq diellin. Po shikoni pak çfarë i kam veshur. I kam veshur këtë që na ka dhuruar në fakt të reja. Rejat përshëndesim nëse shikon këtë videon. Është shumë cute, e ka një qafë shumë bukur këtu tek qafa, është shumë e bukur këtu. Geta dhe këto kpucat e vogla. Kam edhe një kapuçë dhe kapsa, por që nuk ja kam vendosur sepse nuk do flerë hat. Tu kemi babi Gerin, tu kemi marrë gjërat tona. Ne kemi marrë edhe folezën sepse do flej me ne, do më thënë të krevati dhe e mora me vete. Tu kam çantën, tu kam këtu ku po fus qumshtin që po pompoj, çanta ime, dhe besoj se jemi okay. Mendoj se jemi okay, jam munduar të organizohemi më së miri, si një person që dua të jetë çdo gjë në rregull, jam munduar ta bëj më të mirën time. Kështu që të shohim si do shkojë, besoj se të kem harruar diçka, sepse i kam shënuar gjëra çdo herë që më vite diçka në mendje, e shkruaja aty, edhe tak e dia. Të shohim si do shkojë kjo experience.
erdhëm, u futëm tek hoteli, unë jam me Ohejmën, se është pak si përgjumër sepse sa e mora nga makina, edhe po qesh, kështu përgjumë shkini parasysh, po do ju bëj një room tour këtu, sepse është në vërtet shumë bukur, edhe do ju atë tregoj, edhe shikojni, është quhet Hotel Malmedy, është shumë i bukur me të vërtet, unë kam qenë këtu me Geri më përpara, prandaj erdhëm përsëri, shumë pastër, shumë është perfection, kështu që po ja tregoj me Ohejmën në krah. Tu është dera, tu është një tualet i vogël, pse është pjesa ku futemi tek dhoma. Shikoni pak sa bukur. Besoj e dini këtu është janë këto lëngjet që janë gjithkund falas, është një frigorifer i vogël minibar, televizori, një karrike ku vendosim gjërat tona me njëherë, gjërat që morëm me vete për momentin. Është një balkon me super pamje që doja t'tregoj. Këtu kanë vendosur një krevat. Kanë vendosur një krevat këtu për Ohejmën, se u them që kishim një bebe. Shikoni pak sa cute. Edhe pse ne kemi marrë folezën që ta vendosim mes nesh. Ky është krevati. Është shumë pastër. Aroma këtu vjen super. Një karrike e vogël dhe këtu është dushi, shikoni pak sa bukur. Nyx, për herë të parë që shoh Nyx me një hotel, se zakonisht janë firma të thjeshta ose pa firmë fare. Unë këtu ka pishirat, normalisht, gjithçka, edhe dushi super i madh. Kjo është dhoma ku do qëndrojmë dhe po ju tregoj pak edhe balkonin. Është Geri jashtë, do ma hap derën. Hi Geri. Hi. Shikoni pak se i madh është balkoni. Wow. It's big, eh? Geri ishte ulur aty te karrika. Dhe kemi këtë pamjen super të qetë me pamje andej nga qyteti, do nga qendra sa qyteti. Është yll. Edhe shikoni pak çfarë qetësie mbi të gjitha. Këtu jam unë me bebushën e kam te krahu. Do ta lë te krevati pak pushoje, do ta ndroj, që qetësohemi një orë, pas të çojmë si do bëjmë, sigurisht do dalim bëjmë një xhiro këtu sepse është shumë bukur dhe shumë ajër i pastër dhe natyra super yll. The color of your eyes, the way you smile when you laugh, your younger brother's favorite food. Watch the evening news, the freckles on your skin, the way you start your stories from the end. Sa përfundova make-upin, bëra një make-up shumë të thjesht, sepse nuk kisha kohë të lyesha mëngjes dhe marrë me vete. Kjo është super nëse keni një fytyrë jo me imperfeksione, keni fytyrën goxha të pastër, vetëm e përdorni këtë. Dhe është me vërtet super. Domethënë nuk është se ka mbulim, thjesht ju jep një shkëlqim fytyrës. Unë kam imperfeksione akoma, po jo sikur më përpara, kështu që edhe nuk do të vej fondatinë, sidomos tani që vjen vera pranvera, tani që është nxehtë, nuk jam shumë tipi fondatinës. Edhe, po, u rregullova. Nuk e di se çfarë të bëj. Ohejma po flen, është sjell shumë mirë. Po presim të zgjohet dhe do dalim bëjmë, do shohim këtu, edhe pse kemi qenë këtu dhe kemi parë, po do dalim tash pas ditës sepse është koha mrekulli. Ndërkohë dhe Geri po hanim bukën, sanduiçin që kemi marrë me vete tek balkoni, edhe po I thoja sa ndryshe është ku kemi qenë këtu para 5 vitesh, edhe tani që jemi me bebe, domethënë I bëjmë gjërat avash avash, marrim kohën tonë. Jo si për përpara, me njëherë. Kam bërë thonjt, nuk ju kam treguar këtu, por I kam bërë thonjt dje, edhe ka vendosur unazën e fejesës, se nuk I ka pata vendosur që u kam qenë shtatzanë, sepse nuk më futej, edhe I kam pas ujt e intura, por tani më bën super. Më duket se Ohejma po zgjohet, sepse po bën ca zhurma. I kemi marrë folezën dhe kemi futur te krevati, t'ju tregoj pak. Shifeni ku flen Ohejma. Si zonja aty, mes krevatit. Por si që shikoni po zgjohet pak. Më duket se po zgjohet. I'm a traveling spirit, I've seen many shores,
From the West Pacific to the island of Kenya. Mirëmëngjesi nga dita tjetër. Hemën e ka kap lemza, po se ka pi shumë. T'ju them drejtën, jam shumë krenare për Hemën, po shumë. Është sjell perfekt. Do të thënë më mirë se në shtëpi. Ka nejt super, me të vërtet super. Ha mami. Hema si pëlqen fare lemza kur e kap. Në flokët nuk i pas kam bërë mirë, kështu që do t'i bëj prap. Po thoja që sjell shumë mirë. Zakonisht Hema në shtëpi, ju kam thënë që do të flas për arin e gjumit, por kam harruar. Ju kërkoj shumë ndjes. Hema flen gjumë në orën 8:30, 9 maksimumi është në gjumë, dhe zgjohet vetëm një herë natën në orën 3:30 për të pirë, pastaj zgjohet në orën 7:30. Domethënë me të vërtetë super, sa kohën për pjesën e natës. Ndërsa këtu ne kur ishim jashtë erdhëm në shtëpi, vendosëm gjumë si gjithmonë, 8:30 flente, po ne nuk ishim ngrënë ushqim akoma, edhe e vendosa tek kanguri, tek koala, tek ajo lecka që e vendos, edhe shkum për të ngrënë, gjatë gjithë kohës ka fjet aty, pastaj kur erdhëm, nga që keni parasysh krahu e vendosa te krevati, ju prisha sa Terezia edhe u zgju, thjesht piu edhe vazhdoi për të fjet, dhe ka fjet deri në orën 5:30, duke qenë se piu nga ora 10:30. Kështu që pastaj u zgju në orën 8:30. Super, kështu që jam shumë krenare për Hemën dhe bukuroshja mame sot e kemi vesh me fustan, me geta. Dhe tani do shkojmë të hamë mëngjesin, Hema hëngri, piu, e ndrova, gjitha me radh. Unë hajt më. Edhe do shkojmë të hamë mëngjesin të shohim se çfarë na kanë bërë. Hema nuk po rrin sepse e ka lemzën problem, kështu që do e marr me të mirë, edhe do ju marr edhe juve me vete. Është koha të ikim, pashim, see you soon. Shihemi së shpejti, këpucët e mia do i marr. Pashim! Sa po erdhëm, do bëjmë një gjiro, do ecim. Juve që më ndiqni që në nëntor, kam qenë këtu me Gerin kur ka qenë borë, edhe nuk mujtë me hecë, sepse nuk kishim pucat e duhura, u isha me aks dhe bëhesha qull. Erdhëm prap dhe do ecim. Kemi këtu këtë, ngjyrën jeshile, që është 3.4 km një orë. Mund të marrim edhe karrocën, por që ne e kemi marrë Hemën tek kanguri. Geri është pak pa qef. Hemën e kam fut këtu, tek kanguri. Edhe nuk kemi marrë çanta as asgjë sepse është vetëm një orë. Thjesht ta provojmë të shohim se si është. Këtu kam fut lepurushin e Hemës që ta ndjej aromën e lepurushit vet. Një kapele i kam marrë nëse është vap, por që nuk është shumë, është tamam, është super bukur, shumë freskët. Unë kam njëjtin outfit. Tani që jam bërë mami, më shumë mendoj për outfitet e Hemës se sa të mijat. Po si s'ka marrë asnjë bluzë me kaq shkurt as asgjë, domethënë, nejse. Hemën po e merr gjumi. Say something that will make my day, 'cause these memories of her won't go away. They're haunting me so I can't sleep. Ja, më në fund kemi ardhur në shtëpi, ka një orë e pak. Po, një orë e gjys, se Geri kishte në 5 duhet shkonte në futboll, kështu që erdhëm dhe me një herë iku. Hema po flen gjumë. Ndërkohë, shikoni unë pak fytyrën që më ka kap dielli, sepse ishim në mes të diellit. Frynte një erë e lezetshme, por ishte në mes të diellit. Edhe ndoshta e kam vendosur krem dielli, por dje nuk e di nëse u thash kisha rrit marr larsin e fytyrës, edhe e lava me larsin që ishte aty që thoshte për trup, për kokë dhe gjithçka tjetër, e nuks. Por prapë si prapë pash që mua caru, plus që tani më ka kap dielli dhe shikoni pak si jam bërë. Edhe thash të vendos një mask që ta mbylli ditën për mrekulli. Do vendos direkt dhe një makinë me rroba që kishim me vete dhe gjusë që kemi të tjera, në mënyrë që sot në darkë të jem e pushuar, se zakonisht mund t'i bëj në darkë,
por që unë kur kam ikë kam lënë shtëpinë në rregull, kështu që s'kam përveç ca rrobave gjëra edhe do gatuaj, do bëj patate me salmon në furrë thjesht. Por që po, na shkoi çdo gjë shumë mirë dhe jam shumë e surprizuar për pozitivisht për Oheimën. Okej, ndoshta unë nuk është ndoshta udhtimi nuk është sikur ka qenë më përpara kur jeni dy veta, për juve që jeni në pritje të ëmbël, por se për juve që jeni mami e dini. Prioriteti numër 1 është fëmia, por që nuk duhet të harrojmë veten, nuk po them se duhet mos kemi prioritet veten, por për mua si herë e parë që i ka larg shtëpisë me një bebe, fakt e harrova veten, duhet të drejtën, kështu që kisha harruar të marr edhe një outfit për ndrim, do të kisha më përpara mendoja 2-3 outfite për foto e gjëra të tilla, madje kisha harruar të marr edhe pijamat. Imagjinoni, por kisha harruar të marr edhe furçë dhëmbësh, por që e bleva sepse ishte një supermarket aty afër. Imagjinoni juve, thjesht në kokën time doja që mos të mungonte asgjë Oheimës. Kjo ishte më e rëndësishmja. Është zgjuar dhe kërkon vëmendje. Do më nejt me mamin, po thoja që jam surprizuar dhe kemi kaluar super. Ju thash që nuk doja të harroj asgjë për Oheimën, kështu që asgjë nuk kisha harruar, ka fjetur shumë mirë, ka fjetur edhe pse i kishim krevatin aty, super sugjeroj hotelin, sepse me të vërtet është super. Nëse keni fëmijë, nëse doni të ndroni pak vend, çmimet janë pak shtrenjta, sepse këtu janë hotelet kështu në fakt, janë pak të shtrenjta. Ne përfituam që ishin ditë e javës ishte pak më lirë, sigurisht në fundjavë është edhe më shtrenjtë. Por që në qoftë se doni të ndroni pak vend, edhe keni mundësi, pse jo, ja super sugjeroj emrin e hotelit, do ja lë këtu, do ja lë diku këtu. Mund të bëni ecje të gjata, të shkurtra, si të dëshironi juve, ne bëm më të shkurtrën sot, sepse doni ta shikoni pse si na shkon puna me Oheimën, por që super, thjesht unë nuk isha e veshur rehat, pse e pat, por që për herë tjetër e di, do të thënë e dija më përpara, por thjesht kisha harruar të më ndrejsa. Nejse. Edhe po kështu, besoj se ju kam thënë të gjitha. Oheima ja tregova në mëngjes se si. Dje në darkë ishim fakt për të ngrënë një restorant që juve që ndiqni që nga fillimi keni qenë, është një restorant aziatik ku pagon gjatë javës është 25 euro e ca, gati 26 euro personi dhe mund të merrni çfarë të doni, është tip bufeje. Nuk filmova në fakt sepse kjo ishte në gjumë, ishte te kanguri, edhe thjesht ishim për të ngrënë, kështu që mua më pëlqen shumë aty, ushqimi është shumë i shijshëm. Edhe mund të marrësh sa të duash, domethënë për çmimin. Është tip bufeje, qoftë për lëngjet, qoftë edhe për ushqimin. Ja thash të gjitha, me të vërtet jam kënaq, më bëri shumë mirë, ndroja pak ambient, ndroja pak të shikoja diçka tjetër, sidomos tani në postpartum, gjithë kohës në shtëpi, edhe na bëri shumë mirë. Po mendoj të udhtoj në Shqipëri, nuk jam e sigurt akoma tani për momentin, do doja shumë të shkoja nga java tjetër, por nuk e di pse kam pak siklet me Oheimën, plus që Geri nuk është në formë dhe ju thash të video që nuk ka qenë shumë mirë të dy ditë. Nuk e di nëse është alergjia, ai nuk ka pas kur alergji në fakt me pranverën dhe me pjesën e luleve tjerë, por që i është skuqur syri në fakt. Plus ka dhe hundët që i kullojnë shumë edhe kishte kokën e rëndë, domethënë, nuk ka qenë edhe mirë në udhtim. Nuk ishte mirë, por që kishim rezervuar këtë hotelin edhe nuk ishim se si ta anullonim, kështu që po prap kaluam goxha mirë. Kështu, unë thash të vendos maskën, po me këtë këtu në krah dhe si pak e vështirë. Mama, por që ta vendos te krevati. Të vendos këtë maskën, do bëj edhe një matcha, kam marrë një matcha të re, super, ma ka sugjeruar një gocë që quhet Migena, që e përshëndes. Dhe është super e mirë, ka të ngjyrën perfekte jeshile. Kështu do mbyllim pasditën, do mbyllim këtë vlog. Uroj shumë të ketë pëlqyer, të kem sjell diçka ndryshe nga herët e tjera. Për gjithë mama që janë në postpartum, mos hezitoni të bëni një shkëputje të vogël nga rutina me aq mundësi sa keni. Se me të vërtet jesh mami është një punë non-stop dhe kudo që të shkosh prap mami do jesh. I përqafojmë shumë, duket se unë jam në zuri gjumi, kështu që po e vete krevati vet. Do shihemi bashkë në vlogun e radhës, nuk e di nëse do shkoj në Shqipëri apo jo, kështu që do ju updatoj këtu. Ju përqafojmë, unë edhe Oheima, dhe urojmë një ditë sa më të bukur. Ciao! Pashim!